Kështu që jo, kështu që Zoeta Bagu, mos u mërzit. Më lër të mbaroj fjalën, mos interferot, lutem. Mos më ndërprit. Mos më ndërprit. Jo, po më ndërpret. Por zgjidhja ime është për pyetjen tuaj. Jam shumë i fokusuar. Po ju drejtohem me respekt, me qetësit, lutem. Faleminderit shumë për respektin. Fokusohemi këtu. Këtu tek përgjegjësia për mbledhjen e Këshillit të Ministrave në datën 17 dhjetor. Faleminderit shumë për respektin. Dhe duke pasur parasysh që nuk jam unë, jeni ju që mua më keni akuzuar si kreu në një organizatë kriminale, qëndrimi im këtu për ballë jush është heroikisht i sjellshëm. Kështu që më lini të jem deri në fund heroikisht i sjellshëm dhe mos më ndërhyni. Mos thjesht unë kërkoj mos më ndërhyni, unë nuk kam asnjë problem. Unë i përgjigjem pyetjeve zonja Tabaku një për një. Por kur ju më pyesni, a e mban mend ti në datën filan mbledhjen, sikur është në një mbledhje që është marrë vendimi për të sulmuar nuk e di se kë, pse duhet të mbaj mend unë mbledhje qeverie? Për çfarë arsye unë duhet të mbaj mend qeverie që s'kan asnjë ngjarje? Për ju kjo mund të jetë një ngjarje shumë e rëndësishme, po për mua kjo është një nga vendimet që qeveria ka marrë edhe është gjëja më normale që i merr, edhe nuk ka rëndësi fare e mbaj mend unë apo se mbaj mend unë. Unë i qëndroj pik për pik atij vendimi qeverie dhe të gjithë atyre që thanë këtu ministrat e qeverisë time. Kaq, çfarë kërkoni? A mban mend ti mbledhjen e qeverisë sikur a e mban mend kur u mblodh, domthonë a e mban mend ti kur u mblodh aty dhe bët ata aferën kriminale? Jo zonj, nuk e mbaj. Ju faleminderit. A e mban mend? Ju faleminderit që nuk keni dieni për një vendim të Këshillit të Ministrave. Zonj, unë nuk mbaj mend mbledhje qeverie. Sot është një ministër. Mua mos më cito, të lutem shumë. Mua mos më cito sipas qefit. Unë jam këtu, jam i gjallë. Me qetësi, fatkeqësisht për ju. Me qetësi, zoti Rama, të lutem. Mua mos më cito sipas qefit. Zoti Rama, me qetësi. Unë të thash që pyetja a e mban mend një mbledhje qeverie është një pyetje që nuk bën sens. Unë kam shumë qetësi, por juve mos ofendoni inteligjencën time. Sepse unë kam një problem shumë të madh me ofendimin e inteligjencës. Do përpiqemi, do përpiqemi. Përpiqem. Nuk e mbani mend një mbledhje qeverie. Nuk zonj, edhe një herë tjetër. Nuk jam nervoz fare. Ju lutem, koleg. Kam problem me ofendimin e inteligjencës. Koleg, ju lutem. E kam problem. Koleg, ju lutem. E kam shumë problem. Nuk e kam shumë problem kur inteligjenca ofendohet deri në këtë pikë, sepse në mënyrë përsëritur po them, zonj mos më cito mua. Gabim se këtu jeni ju që po bëni propagandë. Unë thash, pyetja a e mban mend këtë mbledhje qeverie nuk bën sens, sepse unë nuk mbaj mend asnjë mbledhje qeverie.